Atë njëri është përbleft Zotin në pafundësi. Pse? E di që thotë të t'japi tjetër dituri, është pasunia më e madhe dituria. A kur je ignorant, mbetesh si një njëri që i ka syt po nuk shef. I ka syt po nuk shef ai. Ata njerëz që bëjnë atë vepër për të mirë është për të lutur natë ditë për ata njerëz. Cilën vepër? Të shkollës, që hapin shkollat për fëmijët. Që i ndihmojnë me studiu, me lexu, me mësu. Se vetëm më po vetëm me shkruajt dy fjalë, me mësu janë shumë. Janë shumë. Jo pastaj kur merr dituri edhe më tepër. Ajo është ka vlera të larta. Unë kam qenë fëmijë dhe kam pas para se me shku në shkollë, shifësha motrët e vëzët që mësonë, bënë në ato me shkim, unë e shkëshë jo meshe letrët, meshe në lapsin dhe si e kështë bo anë, atë përshimë unë meshe në bëshë ka dhe kadale, bëshë rrëmë lakë, kështë anë, në e vishë në bishësim tu, dëshë me mësu pa shku në shkollë, pra nuk është gjo me mirë, të shkollë, kua si shkollë, shkollë është flori, është pasuni, shkollë. Një anë të është mjerim i madhë. Kër shmeri iniciativën për të hapë shkolla, për me eduku brezin, Zotë më në vetë është përblet me mirësi në më të mirët në pakunësi, gjithë jetës ti. Sepse bënë bepër në më fisnike, më të bukur për njerë jonë, si dhe mos për i minë, ka shumë. Edhe për ato pritë që nuk dinë, na të të kishti mashti, unë ne nuk dishim për islamin. Kër erdi islami këtu këneve, unë isha 54 vjeqe. Ama unë kam pësu me ledzu arabisht për anin dhe me shkrujt arabisht. Unë vetëm gjuhës kam pësuar do të se. Për fatin tim të keqin më ndodhi një diqka jo e mirë, edhe unë isha e zonë me prekubume me atë problem që kisha dhe nuk mësova gjuhën. Edhe sa herë thime, o Zotë, përse se pata të fatë që ta kisha mësu dhe gjuhën. Përnda që ditunia është gjë e lartë, gjë e bukur. është gjë e bukur ditunia. Por kam lezu shumë. Ta që unë, se këto dy vite unë kam fillu që nuk e kam mirë kujtesën. Por që kanë qenë libra me vlerë dhe unë jam... E di që vdes pasanike, kam shpirtin plotë. Plotë kam shpirtin, plotë. Plotë me mirësi që kam lexuar. Gjërat mira. Gjërat që si kam ditë asnjëherë. Unë kam pas lexuar vetëm dy libra kur kam qenë fëmijë. Ato, si thonë fjalës, mi dha një shokë që se s'kishim. Kurse tash i kam lexuar, s'kam lënë libra që s'kam lexuar nga gjithë dietarët. Tash i kam filluar në librat politikë që kemi neve.